mëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga ana e Kapgjur, mirë se vini në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Television, mirë se vini dhe mëngjes në sotëm më në emisionin uh, Shtyp i ditës dhe ju. Ne jemi së bashku si çdo mëngjes deri në orën 9, uh, uh, do të jemi me titull kryesor të, të, të gazetës do të komunikojmë së bashku sa i takon temës së temus, ditës, zhvillimeve dhe problematikave të tjera. Po ashtu edhe do të shohim edhe lëvizin qërkullimin automjetëve. Sot imi ditë e njëte, edhe shënon 6 april për vitin 2023, e njëse me njërë pasyrën shtypit me gazetën panorama, shtu si që bëjmë gjithdo më njësë. Kemi gazetën panorama në këto mende, duke ndalur e theksoj gjithmonë spari të zhvillim grësor dhe në pas materialet e tjera që pasyrohen në këtët përdiqme. Birën kunder qeveris, Shqipërias do të ketë mundësi të rrisë pagat dhe pensionet. analiza, media analitike Birn shprehet se si pas të dhënave të fondit monetar në dorkomtar, ekonomia shqiptare është rritur me mesatarisht 2.4% me zviteve 2010 dhe 2021, kohë gjatë së cilës vendu i qeveris fillimisht nga koalicioni PD-LSI dhe më pas nga koalicioni PS-LSI dhe së fundi nga vetë partia socialiste. Ky rritëm rritja je jo vetëm që është në i ullët sësa potenciali, i cili vlerësohet në kadra apo 4.5% në vitë, por është edhe më i ullët sësa rritja e shumë vendeve të njashme duke par këtu Kosovën, Turqinë, Rumaninë dhe Poloninë. Celi Bashi, folëm për shpërdorimin e burimeve shtetërore, dukurin e shqit blerjes dhe kandidatet, ambasadorit Kim e Hoffman takojnë kreun e këgjëzës parë njësisë fushatës, në fotën për Lirën Cilibashi, ambasadorja Juri Kim dhe jo bëshkimit Europian Kristian Hohman. Etsim në tira zhvillime, por duke mbetur nga zithër në panorama. Baluku thotë se do të bëhemi eksportu energjie eksperti, si mund të ndodhë kur ne kemi vetë nevojë. Debati mes ekspertve Azmer Dulevic dhe Eduard Elezi për ministren, prokuroriet kishtë njësur jetimin të këne mungon në institucionit do reqës. Në fotër është eksperti, ingjënjeri elektrik Azmer Dulevic dhe ministrija Belinda Baluku. Akuzet e partisë demokratike, Berisha, Olsi Rama, ortak me Amant Josifin, në Bajanaku i Kryeministrit, mori mbi 100 tendera. Beketi Fatmir Mediu, me vendimi arbitrare, Rama përpicit të shkatroj mediat. Telefonatat Miegu i Spitali do 20.000 lek të lezoj skanerin qytetarë denoncojnë korupcionin në shtetë. <clears throat> Ditari i lambi ziqishtit e vërtet e së mundjes së hysni kapos dhe shqetsimet e enverit, kujtimet e ishë ministrit nga klinika në Paris. Opinionet dhe shkrimet e ditës janë tre materiale. Ditmir Bushati, ishë ministri punve tja me shkruan fundi apo fillimi i një epoke. Nga gëndës gjokuta i mund të ledzoni, Rama ka siel dëmë ekonomik për shtetin të ndishet penalisht dhe leka bungo shkruan letër një miu. Këtë është në gjitha zhvillimet materialet, gjithë gjithë pasuruar në faqën e partë gazetës panorama në numërin e kësaj të ejnë Kalojmë jemë. Kaloj me njërë dhe po me gazetën tema. Gazeta tema është e radhe, se në fotën kërësore është ishë ministri Berisha. Shumë edhe zhvillimin që e shëshiron, i kemi në këto mentër në ekran, Berisha luft frontale shëbave reagon ambasada amerikanet. Qëfar ka ndodhur mund të gjeni në fashet 4 dhe 5? Kosova nuk u shfash në hartë gjëtë konventës të turizmit në Tiran, reagon Rama, një përgjigje për patriotët, reagon edhe për lajmin se Shqipëria do i paguaj 110 milion euro italianit beketi. Ishë deputeti partiz demokratike, thirje demokratve, mosini fanatik dhe nostalgjik të berishës, a është një kohler që po shduk për dënë bashk me i lirë metën. Ishë deputeti partiz demokratike, Fatos Hoxha ka një thirje për demokratët. Leka Bungo replikon me akuzuesit, të kesh qënë spion i sigurimit, duhet të jesh të paktën 50 vjeqë, ndërsa për qënë maskara, mjafton të kesh lindur letër një mjë faqet 10-11, pra që pak më pare pan, pa syroj dhe nga zetën panorama. E cim, në të tjera zhvillime, por duke mbedur me gazetën tema, Podcasti i zjarëvënësit nga Vici Dolim që dëgjonte e dit pjafë. Rubrika për diqë më antena brënda familjes, muli në për radhën e sulmit kundër ambasadores. A pritet një tjetër rritje të shmimesh në Shqipëri, mund e gjeni në faqen 6 edhe si analiz. Mero bazë shkruan, përse fushata elektorale Berishës filloj si fushat kundër shtetëve të bashkuarat e Amerikës. Nga Kristo Mërtini më të ledzoni, Hulusi Hako, vërsni i dritërojt si një monument i gjallë kujtese. Nga Lorenz Vangjeli, një lajmë i mirë të gjithë e urejnë altin dumanin, altin dumanin për është drituës i spakot i strukturës posaq me antikorupcion. Me këto zhvillime, profundojme dhe gazetën në tema, e vjojme njërë pasirë në shtybit me gazetën dita. Zhvillime kërësorën gazetën dita që është e radhës vjenë nga bedri islami, e shohim edhe më konkretisht Rama dhe Kosova. Kjo përshëtë që farë shkruen bedri islami, Rama dhe Kosova. Rënja figurës të ti në Kosovë pas Balkanit hapur dhe raportit me Vucic, qëfar po ndodhë së fundmi me angazhimin për gjyqin në Hagë? Tani është një gjëndje tjetër me theluar me shumë të razime dhe pikpytje, dërsa shumë njërës politikës kanë zjedhur heshtin ose një gjutë moderuar, shefi qeverisë shqiptare po afishohet hapur. Lista e prilit shpalja nga OSHKSH, -Sh, vendet e lira të punës në qëndrat shëndetësore dhe në spitalet e vendit. Ka Vangjeli Vangeli edhe nga zetën dita lajmi mirë të gjithë e urejnë altin dumanin, Letrat e letra dhe lezuazve, hipokritët dhe servilët e para dhe pas në nëntë djetës. Zonja e filmit, Ofelia e Margarita Gjepës dhe njërim për datlindin aktores bën 89 vjeq. Së fumë në seta konë gazetës Dita, rëfimi pse arma e nipit të geringut dhe ajo që vrau musulinin ndodhen në Tiranë. Një analizë për 7 prillin dhe antifashizmin shqiptar nga arkiva e art e mojkomit në Dita. Lufta që shkoj dhe ato që vinë, historia e dy relikeve të rala. Në gjeni këtë rubrik në fashja 18 dhe në fashjen 21 pa tjetërra në brëndësit gazetës dita. E të si më tej, këtu ishin gjitha shvillimet e fashjes par në gazetën dita, kalojmë me gazetën shqiptare në këto momente. Shërë nëmërën e kësajt e ndajen në gazetën shqiptare, me kemi në ekran në pas gjithë materialit që pasyrojnë në fashjen e par. Në dalemi më konkretisht, Beketi, arbitraji i huaj vendos, qeveria të paguaj 108 milion euro, qështja Beketi, baluku në sulm kundër gjykatës, nuk paguajmë, jemi vend sovran. Mbyllja arbitrare e Gon Channel zbardhet vendimi që penalizon taksa paguesit, rezikojmë pa tjetër, baluku e quan biznesmenin kriminelë. Gjoba e Beketit, Ilda Zhulali, Baluku bënd deklarata boshe, Shqipria ka nënshkruar konventën e gjukatës arbitrajit. Opinioni ditës nga Gjergj Erebara, pse nuk rritën do të pensionet, le dhe me kjo është analizën në faqe 19, pak më vonë në pjesën të programit, do të shohim edhe në brëndësime që ka të bëjmë i në qështje si pensionet, të shumë të rëndësishme ambasadorët e shtetëve të bashkurat e Amerikës dhe të bashkimit e Europian në Komisionin Qëndror të Zgjedhjeve, Kim dhe Hohman të akojnë bashin 14 maj, jo vetëm zgjedhje lokale, por edhe test për demokracinë. Krye Komisioniri Zgjedhjeve, sytë e partnerve të huaj janë fokusuar këtu. Betëmi në gazetën Shqiptare, Sulmin dhe prestigi gjyresor, të ishë avokat e shtetit mandi e qeveri e lufton me fjallën e lirë, arogans për balë investitori shqiptar, Sali Berisha deklaron vëlla vajza e gruas dhe bajana ku i ramës përfituan tendera publik. Ministri e ti ha biftek 1.000 euro. 300 vende vakante, njës testimi për Akademin e Sigurisë, Ministri Quqi dekleron kemi ullur moshën me sëtaret policisë shtetit. Projekti Komisioneri Zjerimit të rëzon marveshjen me Alabar duhet në përputhje me mësë anë, pra marveshjen e stabilizim asocimit. Dosir nga Fatos Veliu, Hasan Luqi në shtatorin e 74-ës në ahodhën e jera ambasadën në Parisë vendimit e viteve 93-2013, pronat 3.876 dosjet me pronarët që kompensohen dhe sa para merë se cili ka disa ditë që të pakten në faqin e parë pasyrojt këj zhvillim, ata i që në interesuar detajt tjera gjenë në brëndësi. Ne përhundojme dhe gazetën Shqiptare, vjojme gazetën Telegraf. Gazeta Telegraf është e radhës, në numërin e kësaj të ende, e do të kemë nësi që të fokusohemi dhe të shohim gjitha zhvillimet në këtë të përdiqme. Ndalemi më konkretisht, personajet që shkatruan drejtësin të korruptuar dhe pa integritet moral. Speciale nga Angel Musaj, Shqipëja do të bëhet vetëm atërë, kur Shqiptarët të mos e vjedhin njëri tjetëri. Në Strasburgu, godetë sërish vetingun selektiv në Shqipëri, Pas të canit, Gjukata Europjane ka konstatuar shkelje të njenit të, të konventës që lidhet me jetën familjare. Bordjonë në nësë ka dështuar mbi 227 milion euro për reformën në drejtësi i ka marrë lumi. Krimi dhe korupcioni janë shkallë alarmante. Reforma në drejtësi që duhet i ishte pavarur u kapqë në filim nga politika e cila futi në KPK dhe KPA si kaltroje, disa figura pa personalitet e pa identitet, duke zhvlerësuar gjithë investimin e taksa paguazve të bashkimin e Europian dhe shtetet bashkurat Amerikës. Konstitucionalisti Bledi Dervisha i dekleron situata absurde si në kushtetut dhe në ligjin e vetingut mungon vetëm një fjali. Afera me goni gëllë përgjigje, spak vetëm gjatë viti 2022 janë vënë në përgjim mbi 2.177 pajisje për korupcion e narkotrafik. Kështë dhe bashkja këtë iranë, Serion Velia i prezenton kandidatët kush voton një socialist voton dikë që nuk e brektis dhe tyrën ndaj qytetarve. Frank Shkreli është drejtor i VOAS, gjështë prili kërëngritis të mëllësisë më madhe për rojte e identitetit shqiptarë, me shtatë pushk e një alti. E cimë si dilemat e këgjë zënë zgjedhjet vendore, celi cili bashi pohon në paralemrimin e telegraf, ka emrat kandidatve për këshiltar që dali në tre parti politike të ndryshme dhe disa asë nuk e di që janë registruar në garë, ndërkomtarët marin rolin e antarve të këqëzës, i japin ultimatum, miratojnë listat në njëmbëdhjet bashki, pra në njëmbëdhjet nga 61 sociale, manjani, njani parat e drogës deri të këzyrat e dash u blenë në qëndrime. Bje shëndë falas, kush operohet, brënda dy ditësh do të paguaj, shto e ndosjet atë pëja lë pronarët pas një lek kompensimi. Spak përgati dosjen për gjobën 110 milion eurot arbitrajit. Trupe arbitrajit me tre gjyshtarë Amerikanë dënon kapricët e qeverisë shqiptare, Nga taksat e qytetarve do të t'hyshen 110 milion dolar dhe 125.000 euro interesa pas fitore së biznesmenit italian. Bugjeti varëfër i Shqipëris ka paguar mbi 3 milion euro për avokatët që kanë profajsuar në procesin gjysor me këtë shumë pensionet do të riteshin 25%. Dosier dhe histori, si u varën në litar, inginierët e fulësit, të cilët u konsideruan sabotator, Tharja e kënetës, pra paskenet e procesit gjysor, kampi i vloqishtit dhe emrat e 63 viktimave. Mozaik dhe aktualitet, ja qëfar parashikon regulorja e re e punësimit në Gjermani, Danimarka kërkon punonjës lehtëson regulat e emigracionit. Reshat Arbana zbulon këshilën që i dha Lex Buda për rolin e isa boletinit në filmin për pavarsin. kombëtare, mjekësi, ja kura naturale me hudrën që lufton disa infekcione. Mojësi Dalipi, nartaf shati par me skuadrë në futbol dhe atletik. Nga profesor doktor Alqi Nashelari mund të lezoni Shqipëria, kopje e keqe e kapitalizmi të menagjuar, marshi për dritësi, është ajo që farshkruan Kim Mehmeti. Tu ishin uh, gjitha zhvillimet e gazetës uh, Telegraf, uh, më te do të kalojmë në gazetën uh, sot, gjithmonë bedemi në numërin e kësa i te pa tjetër në gjithat për diqmet. Fokusohemi në gazetën sot uh, momentalishëm, pas do të jemi me panorama sportë, kreshnik spahiu, ja ku shenzori dosin e pazareve të Monika Kremadhit me oligarkët rus të Putinit dhe dy prova që do të të pas hekurave. Juristi i njërë spahiu, ja Meta dhe Berisha janë bërbashk në një qatim dhe si po e shantazhojnë njëri tjetrin me dosjet. Kreshnik Spahiu, ja pëse Edi është trembur nga dritësia dhe qëfar do të ndodhë me Arben Ahmetajnë. Shtot presionin ndërkomtarë për zgjedet e 14 majtë shëba bë e ultimatum këgjëzës të refuzoj kandidatët me rekorde kriminale dhe të eliminoj blerjen e votës. Provokon Edi Rama plus skandali në Palatin e Kongreseve Kosova parëqitet si kolonijës Serbisë në hartën prezentuese. Kryeministri Shqiptar vazhdo lojën e Vucicit kundër trojeve Shqiptare si me Balkanin e hapur. Betëmi në gazetën sot, ambasada e shëbaj për gjigjet flak për flak sali Berishës, i e mbetje e turpshme e së kaluarës dhe gënjështarës serial Shqiptarët të njohin mirë se kush kushjet. Pas i ndërpreu fondet për portin e Durrësit, Brukseli kërkon qeverisë të bëjë transparencë për marrëveshjen me Sheikun Arab Al zbardhet letra e komisionerit të zgjerimit. Shqiptarë do t'i paguajnë 110 milion euro Francesco Beketit, biznesmen italian fiton gjyqin, qeveria para se nuk do t'njo vendimin e arbitrajit. Pas mësuesve rritën pagat edhe për mjekët dhe infermiret, ja kush përfiton, dhe sa do të jenë rrogat për çdo kategori. Shqipëria shndrohet në çerdhet parave të pista të dhëna nga korrupsioni, krimi dhe droga, ja tet skemat si pastrojnë lekët dhe si ran rrjetën e agjentëve financiar, një zyrtare e huaj Yzeir Lanaj, polifonia shqiptare, pasuri e rallë shpirëtërore që po venitet nga Ministria Kulturës ka munguar interesimi për këtë vlerë tradicionale komentet e analizët e ditës Bardhyl Bejko shkruan Sali Berisha si gjithmon vendin e par nuk e lëshon. Nga Melsen Kafilaj, Kodra, Musej Vatikani dhe një foto historike e mjeshtrit post kubist me Papa Palin e Gjasht. Rajon dhe bot fokusohemi në këto momente Po afrojt fundi Vladimir Putin, India lë në balë të Rusin, ja shu plaka e fuqishme për liderin Rus nga alati në ngusht Moska, me izoluar se kur më parë. Tensionet e reja në ngushticën e Tajvanit, lëvizja e shëbave e Pekinin, a një edhe avion u shtarak, kinez bëhen gati për luft. Jebet alarmi në Serbi, shëba po përgatit këthimin e madhë në Balkanin përndimor, ja që po planifikon Joe Biden për Beogradin dhe Prishtinën. Gjyqi i Donald Trump <coughs> trazon shtete bashkuar të Amerikës, frikë se mund të përsëritet e gjasht janari, jasi akuzat po jashtrojnë në rrugën, ish presidentit për në shtupin e bardhë, zbardhen edhe dhe prapëskenat. Përfunduam edhe gazetën sot, me njërës fundi, kalojmë në panorama sport për gjithër dhe për të marë gjitha zhvillimet sportive të ditës. Së pari me futbolin në vend, mësë shumë për e të fokusuar të reagimet e tre që e kërësojnë kaminatin shqiptarët futbolit, pra si orges shehi të i tiranës, ashtu edhe i, i partizanit. Shehi titulli është luft a bazaj një bonus. Sinjale që nuk do të rinovoj të reniri tiranës në banë në angth klubin me kontratën rivaliteti me partizanin triumfon a i që bën më pak gabime. Treniri partizanit Kolela, ekipit i dhën notën 6 dueli me tiranën më pëlqen. Tanine jemi padronë dhe fatit tonë, nuk kam ofert rinovimi dhe duatëri 10 vite, por në fotë është Gjovani Kolela, treniri italiani partizanit Ndryshimi i ligjit, këthimi i basteve, zbardhet manuali i qeveris. Kreu i federatus, zgjedhjet në UEFA, duka merë një tjetër mandat në komitetin Ekzekutiv. ekzekutirë. Treneri i rri, Vlaznia Sedloski, njës nga kritikat. Fërshë, thë i rëzoj nga kategoria, akuzon të rëbuni. Dënim ekstrem, pas jo godit arbitri, shfryn kërë bashkja ku gjonë i skenar i dukës, në FIFA, specialist në gjyqe, ku kësi fiton 134.000 euro nda i Tarik Isic. <coughs> Zhvillimin nga futboli në Europë, Reali Madridit në finalin e kubës të mbretit, Hakmarja në Benzema të shmonton Barcelonën. Rëfimi humbi fëmi në 2016 në Levandovski, jo i lumëtur të këbajërni. Post Juve Inter, racizëm në Torino e gjithë bota për krah Lukakut. Milan, Leao zgjohet pas golit, jemi gati për finalet. Së fund me anglimi afton Rashford Manchester United në gjithet në vend të kazret pra në zonën e Champions League. Ishtë gjithë shkathen nga zedon panorama sport, kjo ishtë gjithë pasyre shtubit për ditën e sot me numri kësajte e datën 6 prill të vitit 2023.